Lloji më i poshtër i njerëzve është ai që mbjell përçarje mes njerëzve dhe pastaj paraqitet si mik i të gjithëve. Ky lloj njeriu nuk lufton hapur, por gjuan fshehurazi. Ai nuk godet me shpata, por me fjalë. Nuk shkatëron me forcë, por me dinakëri. Në sy të gjithëve është i qeshur, i sjellshëm, i urtë, ndërsa në prapasken përzien fjalë, keq interpreton dhe krijon armiqësi aty ku kishte dashuri. Ky është njeriu që se duron harmoninë, sepse pa përçarje ai nuk ekziston. Ai ushqehet me mosmarrveshje, me dyshime, me thashetheme. E di mirë se si të luaj me ndjenjat e njerëzve, se si t'i bëj të tjerët të dyshojnë tek njëri tjetri, ndërsa vetë paraqitet si pa faj. E vërteta është se ky lloj personi nuk kërkon të jetë i dashur, ai kërkon të jetë i domosdoshëm, që të gjithë ta kërkojnë për këshill, për sqarim, për paqe. Por në realitet, ai është zjarri që ndez çdo konflikt dhe pastaj shtiret si uji që do ta shuaj. Mos e beso kur një njeri që gjithmonë flet keq për të tjerët, por kur nuk flet keq për veten. Ai është pasqyra e helmuar e shoqërisë, që të bën të shohësh dritën si errësirë dhe errësirën si dritë. Në fund, e vërteta del në shesh gjithmonë, dhe kur maska bie, të gjithë kuptojnë se pas buzëqeshjes së tij fshihej urrejtja, pas fjalëve të buta fshihej dinakëria, dhe pas miqësisë së tij fshihej qëllimi për t'i përçarë të gjithë. Ky është njeriu më i poshtër sepse nuk e vret trupin, por shpirtin e njeriu.